Kanë mjaftuar disa urshi që pjesë të mëdha të territorit të përfshihen në dy ditë. Vetëm në orët e fundit harta e zonave në ujë është zjeruar. Më problematike janë Tirana, Vlora, Durrës dhe Lezhë. Përmbytje janë shënuar në disa zona të kryeqytetit, të cilat kanë ndikuar edhe në trafikun e automjeteve. Më problematike mbetet zona e Don Boskos, pasi sasia e urave të grumulluara ka qenë e madhe. Reshjet përmbytën rrugë dhe kryqëzime edhe në Durrës, qarkullimi automjeteve dhe kalimtarëve në disa zona është shumë i vështirë. Ujë mbuloi edhe kryqëzimin e stacionit të trenit, ndërkohë që në rrugën hyrëse të qytetit u krijua trafik. Ulonjës të ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve kanë punuar për zhbllokimin e pusetave, përsa uji është larguar pak nga pak. Edhe në rrugën e Ignatia pranë portit ka pasur probleme të njëjta si edhe në kryqëzimin pranë stadionit Niko Dovani. Shumë rrugë në qytetin e Vlorës janë bllokuar për shkak të ujit, veri i cili e bëri të pakalueshme ato për kombësorët dhe makinat. Përgjatë bulevardit kryesor Vlorë-Skeç, shumë shtëpi private uzuan në ujë. Rruga është e kalueshme vetëm përgjatë Transballkanikës. Në dietë situata është zgjuar edhe qyteti i Lezhës. Lagjen Beslidhja dhe 11 janari ka patur prezencë të madhe uji, duke vështirësuar lëvizjen e banorëve. Ndërkohë në zonat fushore nuk ka patur përmbytje, gjë cilën e tregojnë edhe kuotat normale të prurjeve të lumit Drin. Me rënien e intensitetit të rreshjeve, situata ka ardhur duke u përmirësuar. Rreshjet e shiut rënë gjatë gjithë natës kanë përfshirë edhe qytetin e Fierit. Sipas autoriteteve vendore, probleme ka pasur edhe në disa akse rrugore, ndërsa ndërhyrja e ndërmarrjeve të bashkisë ka bërë që sasia e madhe e ujit të shkarkohet në pusheta duke lehtësuar situatën.